Shugi, are you goofy this? What? Are you goofy? Oops. Au camera F ce eu? Păi ce te gândi camera? Nu mult. Nu mult se gândi? Uuu, s-am pas ca mor mult me dollu para camera s-me fol. A se njofte vetina? Jo. Ku jeni njerës, mirë se ardhët te Gafi. Unë jam Gafi edhe sot janë këtu me një vlog tjetër. Pas disa kohrave të gjata. Që 2, 3, 4, 5, 6 muaj s'ku mbo vlog, anese që nja 2 muaj. Edhe ta shoh koha është më në fund erdhë vera. Kur vje vera, vin risit, vin çdo tonat mirat vin o vlog. Për momentin jam në Austri. Komon në Austri një 4-5 dit. Në Vien, jena në Prater. Këtu në Luna Park ose për ndryshe. Na në Prizren ose në Kosovi thëshim, i kena thonë qendrë sportive Luna Parkit. Jam këtu me Armendin. Komon në Vien, Shukalcova. Edhe tham hajde i këtu. Po ky vend nuk ka vëlla për mu. Kim ki pru vend gabum se une nuk jam fans që hypi në për këto sene. Sa po merë një ofert, ko gja e mire, që më duhet me refuzu palidhi o vla. Ama veç pak. Qëre, po më thot Armendi, që ku i ki Chelsin, që ku i ki 50.000 euro Chels, ker, veç me hyp me një vend kyku po më thot, ma fal kerin. Po, ku me marat zemër o vla, ku me marat zemër. Ta shu kalzoj cili është taj vend, hajdeni me mu. Që bile pja kthej qëtu në kamerë. Check, kaloni mirë 50.000 euro. Pata na fak, edhe mirë pata na fak. Qërini njerëz, peshini që t'ekstazi. Do me thënë të qky vendi, ta shu të regoj ma saksisht ma detaj se qka o që kjo. O shumë rrezikshme, si do mos mas orës 8, 100% shpejtësien pjallë qojshin. Valla mare për mua, këshyri fmi të ju. Për mu mare, që anë një Mercedes të më pefitoj puna që bëtut ma. Qërë fmija, qërë... Një metër e vetë. Qërë më fmit... Qërë më fmit të hy, po Allah, qërë une. Shumë po të rishtona, një më provu, ja cikim, et. Si o mune për këto vene, si o për këto pume, ja. Po do mund është me fitur? A, që loja jem be preferume, që? Po, a? Shtin pore, këtu, në zer pore. Shtin pore, në zer pore. Që tu po? Shko u mërë vesh atë? Që tu po? Që, babu? Shtin pore, në zer pore. Po, si si në tri kukur, ka? Po jupim? Apo jupim qëtu? Hajde! Ej, për kur gjoj jo së të thonë, ej! Qire ka ku bëjë, qire? Tërgoj një! Për kur gjoj jo së të thonë, edhe në sop të ma po, ata apo jupim kur gjoso, apo jupim kur gjoso? Një herë e ku mon kërë kërë qotë këtë qorë, po vlo! Se dy herë se homo! Mu po horë une! Këtë qorë po më pak me eftonë! Një herë, një të në temë kom jup, edhe qajo video u ka shpërndon krejt botën. Tyra jem t'u kajt, t'u ka thon këtë botën. Edhe njerë po me hyp... Ani sot kajna bashkë, mos tani, kajna bashkë. Jo, kaj une vetë, se t'i për ty, jo. Qire? A peshini njerë se t'o për bol? Një po. Qkjo për bol? Dhe më thënë kjo silët ton kos, ka dole, shkon krejt e nalt. Dhe më thënë që ajo moja nalt 50 metra lartësi është. 50 metra lartësi. Edhe momentin kur hyp krejt nalt, nalët, edhe për një moment qot krejt e port. Dhe më thënë që të vend, ka hyp shosha jem edhe ka provull. Njëher ka hyp, ka shdry posht, ja ka njës me kajt. Kër ja ka njës me kajt, ka njëp edhe njëherë për me provu, për me shdrujt, do më dhe qatë shumë që i ka pëlqyr, do më dhe dyherë. Ku me marat fëqimën, ku, ku, Allah. Zdi, unë s'po foli, ma. Ani burt këtës veti. Jo, Allah, s'jo, për shëzit sane s'jo më burt, falja. E ku më gjithë diçka për Gafin, pak më vonë atin e shini se ku e hypi, nuk ka qare për e. Ajë që këshyrim, ta, këshyrim.
Gaf, ai citit-o? Aș citi eu. Ai citit-o, Gaf? Ai citit-o? Am domnul mi-a spus spirit, ia ce mă stă înalt. Jo, bă, haide, 300 metri e cos, sian shumë. Ja, bă, mu kuput, pa shalën, bă, mu kuput. Ku ta shi vetin që të drëman? Të bëm prune këtu, unë të thash të së svipi kërku. Ba, jo, am kim prune. Gafi! U shkoj mëne? Ha, që? Gafi? Gaf? E që tu? Po, ama e Mercedesin e kështu. Ja, cilësin po. Ja, ja, Mercedesin. Ja, Mercedesin. Që mune përta pakuj të gjithë? Po, qëtu po. Aha. Kjo e mirë, qëka e dhe to? Po thusha? Ato për budoll janë, këta janë për mu. Ku ka pak rezik, po nesë? O, sa në përshku. Ja, ja. Jo, asë kërë po e pja. Që më ka në të përshku? Ja, shumë në të përshku e ka. Ha? Shumë në të përshku, në shumë jasë të. Jo, bë. A bë do me i pështu? Hajde. Aha. Shka për. Qështu gofi kish bërtit, si që të qikat. Se më kish lona afatas me bërtit, po më kish lona klik me njerë. Kish të shumë zemra. Jo me se so kur gjo? Seriozisht, unë e s'po di qëta njerëza janë robota, shka janë më vlo. Edhe ju që sutëni, qëfar zemra keni unë që ju kuptaj? Fmi marë janë këtë, se duj pa këtë fmi. Fmi. Ma i vjetëri, non vjetë, a përshë? Ga, hajde vesh një herë. Hajde vesh një herë. Që du, po menoj me hyp. Bazen kuj. Po presim edhe pak, qëto po menoj me hyp. Hajde. Bazen, po se po, ama po vjen një varseni që aty po silët shumë ajo dhe po vjen të poshtë. Hajde, e të smet smet qyre. Ajo është korita fmive, që lohen. Qe. A përshke, kjo korita fmive, që dy fmime nëmë, a përshke që po lohen. Oipa? Numara? Ei! Haide, haide! Trimi, ha? Trim! Po qëfar trimi, more? Veçajt, ma si erdhëm, bile një me provu, bile një! Haide! Haide! E njërës, është tep rëzik jo, po nuk është të edhith, nuk është të edhith, a mu ka më dhik. Haide! Shka folle, pasha, po! Kur gjo, hajde të që t'ne bli biletat, him! O, unë e këthejna, smanin! A ti mërë s'ja jopi falë dikujna. Ti mërë s'ka falë këtë hesë. Is it scary? No, it's not scary. Okay. It's funny. Okay. It's not so scary, huh? No, it's funny. No, a përshë? Because my heart will go forever. No, don't scare it, no. Ti i pori. Hajde me bismillah, mërë Allah. Hajde. Maj kamera? Për herës fundi që një kofi në të repo, sot vlogi fundit, apo? Shuj bre, ka hypa dhe po poli që pa lidhja. Se hypa me nënën. O, ku ku që po përtasin? A fa njeri që më kështë rëzim? Ato këtë du disit.
It's not so dangerous. No, nuk është vepëllon, nuk është. Bro, slow, please, slow. Slow. Kjo, kjo gumë e traktorit, dhe që ku këna ibnë, kështë, gumë traktorit këna ibnë. Automatik, pa thot. Kjo switch, e. Ki me mështi me kajt, be, o, pse be hypa? Hajde, gasta, shkene me shku një katën e tjetë një nërët, më ndaj këshyri. E vëse nuk o rezik. Po, po që shpo, këtaj, ha. Trem dhe ditë e Ramazonit. Kjene be gasta, pomja e bukë, këshyri. Shuj be ma! Po më duke se që kjo gjeniti ku ka ku jemi të shkënaj. Ame, shuj ma pash, zotin. Ati kofa, e goti. Ajde. Ajde me bomën, opa. Maju. Maju, maju, maju ti. Maju, ajde. Oh. Jalla. Allah. Bismillah. Oh. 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 Oh, no, no. Oh, pse ypa. Oh, pse ypa, be. Oh, miro njerë, miro. Oh. O, ja nisën më mu pi durt. O, jo, o, shkoj gjoki. O, qysh po përdesi ato qikët? Po far qikët, bërë! O, no! O, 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 durt mu kanë pi, o, qikët! O, o, aaa, po shpejt po silën për rrët! Aaaa! Aaaa, shumë shpejt dhe shkolla! O, durd e pime, o, shumë nuk kanë pi durd! O, s'po t'i ka otru silë! O, ja nisa më të rrblu! O, maja marme! O, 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 ja! O, te poshtu, te poshtu! A što me kapi? O mu kan pi durt. O durt. Šliro, šliro, bak. O, mga shku trupi. A je ljoga, kushke kje pëntuva të ljokta? Karoshe qeni. Karoshe qeni. Shpetka. O, ama, që ama të ujë. Ujë. A të atirin timën e parë. Me që ujë ma ujë pa të pi. Që ujë lasa të ujë qëki. Që njësë atë që që kanë dojë njëri. Qërë ma fëtyrën? Këtu bërë të të tëre. E disha që o kurtë që ku marrë këto, e disha. Saher, më thot dikush hajti se sen së është, gjatë e di që o kurtë, po hajti, mu shna menu në u bacë. Qëta shku marrë të shpia Armendit, pas 2 ore, edhe kena mja bo surpriz një shokit tonë, që e ku mjoftu dhe ato në Austri, që ku marrë me Armendin në Austri, sa i pedin që nuk jom këtu. Ta shta shojmë reagimin. E ka lëp një bje, me bje bja qoj une. Lëp e pje? Ta shka dërë pi televizor? A li bebie? A po shet çfarë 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 në parkin me këtë? A li çish më tok sin pit televizor do? Po të energy drink ça, kavarier më ta vjen. E, mos i mos fiksak, na keni kramba e hat kost në gjermat. Ah, ne kështu të ul. Pas kalon mi mbrëmë aty, ha. Thank you.
Unë e zdiva, po më dogo që gjatë sa erdhë po vishim tek ta Auslanderat, po na qicin grill. Po ma Auslanderat, çka Auslanderat që s'për jashtë aty çfarë? Auslander, çysh? Shaci më thuaj si Auslander. A shaci, ah, okay, shaci, m'fal. M'fal që t'ofendova. Çërë një. Çërë një dhe. Stek, që që edhe kolomoqa, më dhe se ta një mësojmë keq. Gafi tha, do vish lethivit, ta më dvogl, ta dvogla, ta let, janë qeku i ka tre. Mos e keq kuptojnë tani. Jo, mes janë t'pullës. T'pullës, qashtë. Mos e trazoni pa njëve. Nuk konsumojmë asë gjëra. E qëta? Këto janë t'pullës, këtë t'pullës. Këtë pulla? Po, shka ka pullë. Edhe këtu vendi. A, t'ja kalzoj, që pa temrin qeni? Marli. Qysh? Marli, është i Gjilonit. Marli. Si Bob Marli. Marli, hajde. O, i Gjilonit. He, cë, cë, cë. Po ka qef shumë me lujt, interesant një qenë ndryshe, po është diqka me atmosferë ndryshe. Qare. Që atje po është një loj liqeni, e dalim e këshyrim tani. Po tani zbesoj që shqit se natë, po ndoshta ka drita. A ka drita tani? Jo, shkotesh ma mira. A qëtash ma mira? Hajtë. A, që e liqeni. Kush po jetoj ke këtu, s'pas ka nevoj njeri, por me shku në deti. Si mu ka në deti, valoj. Mickojat po t'pri. Ama mickojat, po me mickojat gjatë ka. Zhobat. Ka rrit bari. Tash e ekin se, tash vera. Ho, sa mire. Tu lirisht mujnë me bledhe në Ajania, po? Kanë këtë shpia. Po dhe i pas kanë. E qysh, a o vesh që kjo liqen këtu, a? Oshtë edhe një apë, këtë e thamë. Do më thënë kjo nuk qëtë dolje, dika? Ja. A i shpëmdovo si mu këna i liqen artificial? Po këtu e mushin, po. A vete kanë boa? Po. Do më thënë nuk është... Ja. A, që ato po thëmë une. Liqen artificial qenë ka orplak. Vete pas kanë bo. A e sigurt mëre? Po. Sigurt kuka. Do më dhe 1000000%. A dhe ikim se qëta mickoja edhe në kryja ka njës më mongër. Armendi më tha, të kishim marrë ma herët, kishim mujtë mulla se ma herët ke 28 gradu kon sot në Vjenë, shumë koha miru kon, edhe që atje që kem prater. Pratera, që po thirët? Edhe që aty në prater që kem shumë dzet qak mon njërës në dilqin, po edhe të që luhe që e përdora, edhe aty ko gja do njërës në mira mdullën pitutës. E që thash përshkojmë, kemi me hongër, mish. Mish, mu do, ynyra në qafë me nashku sonte. Këtu po jetoj shin krejt njërës të vendas që janë. Qo se do një me vle për shembul këtu një vend, këtu njërës nuk për ushiqin juve, po këtu vesh për trashigojshin. Për shembul që ose e keni pas gjyshin këtu, gjyshi për ta lika ty shpijen, ose djallit babës, qikës, etjerë, etjerë. Gjështu. Që edhe këtu shpija, sa kjut. Hajde. Hajde Marli, po lullin pak. Hajde Marli, ku e ki topin? Ku topi? Hajde. Hajde, bye. Hajde, mjeshtër. Pes që bava me veti, a bon? Ollë, po mëna? Sti krypë të pes veç. Gjyshbuka me edhe një qyftën ta, po? Një qyftë? Po dhe gjyshbuka. Qaldoja vetës një qyftë, ollë. Qështu shka ne jam, Kosovo. Gjyshbuka dhe qyftën ta. Pes që bava, plus një vishle. A bon? Në kajmak. Sof, së gjukë në kamet, që bava s'kan vetë, ma. Ku, sa, mirë po dokën, ej. Ish, ollë, janë edhe të qishme qysh po dokën. Se mu dokë bukur po dokën. Mbetë të shqit në vazhdim. Pes, ta këshyrim. Ta këshyrim. E qëto leda qëtu shkajnë? Këto për mu pa mishi. Ja, mu pa mishi. Po. Ja, këto ishtë një mitë mitë skojat. Mu do këllam. E mërë vrasës i keq.
Po mi si shmitskoja. Se më të mi vet. Po vet më po shkojnë atje. Po ti bi thirr. Jo mos pjesë në spital, po shkojnë atje vet po shkojnë. Et puna mos fol shumë. Mirë më nxes, sot është dita e dytë. Jo më në hotel këtu edhe veç po dalë për ju tregoj se qëfar po mje kom për bal. Welcome in the jungle. Në gjungël, lo. Gjungël. Vesh 3 minuta pi këtu, do më thonë me dalë qanej, drejt, dalë me një në qytet, do më thonë shumë ofër qytetit jam. Po, e kom një gjelbrim, ko gjatë fort, do më thonë si mu konë. Në Kosovë me najmal të bukur. Edhe hotelin e kom dhomën, ko gjatë shumë të madhe. Po qëtash e kom borë rëmuj, mos t'ju kalëzoj, se qëtash po talo, saj që p'ju kalëzoj pak, qështot, qështot. Qëtu e kom një shtrata, ti e kom dy shtrata, do më thonë, kjo dhoma për tre veta, unë e vesh një. Që këtu e kom këtë familjarin tem, që u kom para 70 vjetë e këtu, qa që bukur që u kom e kanë qitë, e kanë pikturu. Hadë e shkojmë, se gati jemi, ikëm. Ujrëm. Shka e vënu, zotni? Uber driver, që shtu po bosha? Ura, nuk po më punar njere, ku më blinë kërso. Shqiptari, qdo push ka e bon se bon kur qysho, vla. E, cpe mori tjetrin për thiri. Hajt. Avo dhe ma. E. Kishtë 30 gratë atë adhe. Pritë se ajgore, buna. Ajgore, ha? 30 gratë i kisët. A pëtë me pritë për një meja? Sa gratë sot? 30, një stonon për ma që? Musë ma që i dibe qa, 7 mojët. Një stonon, po që? Valla mu me dytë shorëce kisha vesh, nale qëtu se për... 30 gratë më në shfar shorëce? Valloj, 17 më thanë telefoni. Një stonon, telefoni po thot 28. Hajtë shyre? Që? Valloj, 17, e po shi mas një ore. Po, a më po rakë, edhe gjithan shi. A më në myti në dille, që? U pjena pjek, a më shkojmë për lomë, be? Ku më lo? Në liqen. Që për i kena? E, a? Sot i kena dy plane. Një, me shku më ngrë mëngjes të turki, kështë që ora o një ka e të ndoshta mëngjesi. Shoha, ka mëngjes të turki, se një ora ki bëdhëm mëngjes. Se ora një. E, dy kena me shku më ngrë ushqim indian. Ali uli bili, ali bili, a, gëdi gëdi budi, adia. Bërle, kërlele, bërle, bërle. Mangale, mangale. E, ta shta këshyrim. Cila përna bëhet nëmër 3, se 3 plane, më falë, 2 thash. A bërë një mu lidhë se denime që është lidhët? Që e një lidhët? E carme. Kështë denime që në qëta? 70 euro, ma... Kjo japim ponët e... 30 euro ma shtrejtë se në Kosovë. 30 euro ma shtrejtë se në Kosovë. E dhe plani 3... Ngo, plani 3 to me shku me vizitu një shok temin që kanë burgosë këtu në Austri. Në kopshtin zoologjik. Se thane kishin ma të modhin në Evropa. Po. Ma i madhin në Evropë e po shkojmë pikëqyrim vla kofsht. Kush e shok jota? Po shokin ta me gjithë kofsht tjerë. A, amo është kofsht zoologjik, jo e shok jota ma i madhin në Evropë? Jo, jo, po... Da bol, da mo, tat, tat, tat. Hajë se shijem! Shka me hungër më spari. Good. Më vo menemen. A keni një njërë për menemen. Oshtë vo me perime. Me patlizan. Oshtë ushqim tradicional turk. Për ndryshe që e ardhëm pat mëngjes edhe nora një. Dja gjithë shka paskëm. Nuk po dhja që keni, a veshë këna mi hongër kretë pësaj. Shimi, ja. Ungin e ka? Ungin e po veshë një sena ka me. Nutella me ombël. Edhe me përfundu, me ombël. Do hajmë ombël që të flasim ombël. Ombër? Do pim pak. E s'ka më shumë me ombër, a? Pak. Ma shumë se gjysa ka me. Shumë sene, shumë. Ekstrem shumë. Edhe kur pi përzin njeri tona senet, kur pi hanë, tani po ngjet edhe po pin qaj edhe kështu.